Një mbrëma? Andrea, e dia që ti do ishe i pari. Si e? Mirë. Ti? Pak e lodhur, po mirë. Urdhëro brenda. Faleminderit. Vetë tjerët besoj rrugës janë. Pianoja dëgjoj që në katën e parë. Po luaja diçka. Nuk e di, por kur pres më kap një lloj ankthi dhe... Ja kalon pianos. Domosdo, e kam shoqe. Nësa dëgjova vals? Po, një vals i vjetër. Mbaj mund kur isha e vogël, babai ma vinte shpesh ta dëgjoja në gramafon. Më kujtohet. Megjithatë besoj që ai do të ndjej shumë i lumtur po ta dinte që ti vazhdon edhe studion për muzikë. Ashtu besoj. Do të hedh pak verë? Me kënaqësi. Të tjerët shumë po punohen. I lajmërova të gjithë që babi sot ka për vjetorin. Mendova të takoheshin dhe me ty, me që ikën dhe kush e di kur kthehesh prap. Është e kohë të presim. Me sa duket nuk ka për të ardhur njeri. Erdhën. Nuk ka për të ardhur njeri. Trokisnin tek dera përballë. Linda, tani duhet më dëgjosh po me vëmendje. Nuk ka për të ardhur njeri. Si nuk do vinë? Po ata janë shokët e babit. Dhe unë i ftova me gjithë zemër. Nga e di ti që nuk do vinë? Nuk ka rëndësi kjo. E rëndësishme është që ne të dy jemi. Vajza dhe miku i tij më i ngushtë. Të tjerët duhen harruar. Po si mund t'i harroj? Dhe ata kanë qenë miqtë e ti. Të lutem, Linda, harroj të tjerët. Apo nuk vi nga kjo që shkruhet këtu? E ke lexuar? Jo. Do të këshilloja të mos lexosh as ti. E kam lexuar tashmë. Shkruan që babi im ka qenë një kriminal dhe përpara se të dënohej vetë ka dënuar shumë njerëz të pafajshëm. Linda, mos u merr me këto gjëra. Ajo kohë ka kaluar dhe... Sot, pas kaq shumë vjetësh nga rënja e sistemit komunist, shumë individ, ish funksionar të lartë që më vonë u dënuan nga pushteti që ngritën vetë, trajtohen jo vetëm si disident, por edhe si heronj. Ata që quan... Linda. Dhe më poshtë përmend emrin e babit. Sa herë të kam pyetur për babin, më ke thënë gjithnjë po të njëjtat gjëra. Të kam thënë ato gjëra që ti duhet të dish për ta. Dhe për të cilat ti duhet të kujtosh ata, siç është kjo darkë sot. E sa për ata që shkruajnë gazetat. Njerëzit, kur e ndjejnë se po merret liria,
duke mos pasur shembuj konkret shpikin kriminal fantazm se i duhet për konsum publik. Sa për baban tënd, ai është shpallur zyrtarisht i pafajshëm. Gazeta shkruan edhe për mua. Thotë se nuk kam të drejtë të hiqem si vajzat e martirëve. Se babi përpara se të pushkatohej, ka qenë vetë një nga këta njerëzit e rëndësishëm të sistemit. Pallavra. Që nga dita kur e arrestuan, ai ishte një burgosur si gjithë burgosurit e tjerë. I torturuar dhe i përbuzur si ata. Nuk ishte asnjë kuptim që pas kësaj ata ta shikoje si persekutor. Ajo ishte një hakmarrje primitive. Njerëzit janë të gatshëm të ndihmojnë xhelatin dhe të mbërthejnë viktimën që të mos lëvizë. Në një vend me shumë krime, xhelati bëhet njëri i afërt dhe familjar. Kjo është ajo që thot gazeta, asgjë më tepër. Unë kam qenë një ish i persekutuar, ti e di. Dhe po të them zbulimin më të trishtuar të jetës sime. Shpesh të persekutorit nuk vlen më shumë se persekutorët. Po unë, çfarë jam unë? Herë dal vajza një martiri, e herë një kriminali. Linda, ti je drita. Njerëzit bëjnë ziliqar se ka përfituar shpërblimin e të përndjekurit politik. Megjithatë, asgjë nga këto nuk është e rëndësishme. E rëndësishme është që ne të dy jemi këtu. Jam kujdesur për ty gjatë gjithë këtyre viteve si për vajzën time. Po tani ti u rrite. Dhe besoj që unë mund të largohem. Linda, jeto ndryshe. Mos jeto si unë, mos bëj si që bëra unë. Me ti është e vështirë, por ti... Unë dua vetëm të di që njeri ka qenë. Ai ka qenë baba yt që të donte shumë. Besoj që ka që mjafton, apo jo? Dhe unë e dua, por nuk mund ta largoj këtë ankth. Më duhet një shpjegim. Asnjë shok të mos vi. Ai ka qenë një, si ta them, një rreth i mbyllur, ku secili kishte përpara vetes kurrizin e shokut dhe ishte i detyruar të ngulte thikën për të vazhduar pasaj këtë rrotullim fatal. A ishte baba im si ata që e dënuan me vdekje? A ishte i aftë ai të kryente të njëjtat mizori? Mos i krijo vetes vuajtje krejtësisht të panevojshme. Harroj të lutem. Duhet më besosh mua. Më beson apo jo? Nuk e di. Çfarë është ai? Ditari babit. Urdhëro. Lexoj. E njëjtë 22 shkurt. Sot kam bërë gjën më të neveritshme të jetës sime. Kam denoncuar shokun tim.
Dhe tani që po shkruaj, nuk më besohet se e kam bërë vërtet këtë poshtërsi ndaj shokut tim më të ngushtë. Kam rënë në humnerën e egoizmit tim, nga e cila nuk do të dalë dot as pas vdekjes. Nëse dikur do të më hapi në varrin, do të gjejnë falangat e gishtave të mi të drejtuara lart për t'i kërkuar falje. Mikut tim, më fal, të denoncova ty për të shpëtuar familjen dhe sidomos vajzën time nga gogoli i sistemit që ngritëm vetë. A e ka bërë me të vërtet një krim të tillë? Ti isha i shoku i ngushtë? Ty të ka denoncuar babi? Dua të di të vërtetën, Andrea. Tani. Po ta them të vërtetën. Pse më rritë si vajzën tënde? Kur baba im të ka bërë gjithë këtë? E takova para se ta pushkatonin. Nuk mund t'i thoshe jo. Po iki. Ky vend ka një fatalitet. Këtu gjërat as nuk përmirësohen, as nuk përkeqësohen. Po bëhen për herë me qesharake.